mișcat. Není čanta, já se nuar dvě disce, mě numra na ně dělí tak dvě lidi. Právě na ně čanta, když mě dvě disce, mě numra třímar. Nzírem na stasíš ně disk, pár pár. Sáš probabilitě, že ten nzírem ně disk na to cílím, když mě se nuar, je filovým měra. A te, protože to probabilitě, že mě dvě disce, mě numra je absíras, ty elementy to absíras je výsledky, protože sá výsledky přesím, že se ne podfusím dorn. Dhe të nxjerim një disk nga çanta. Po kemi 12 disqe, se cili zhvillon nga një numër, kështu që numri i elementëve të hapësirës së rezultatit e VA është 12. Do gjejmë te kërkesa A probabilitetin e ngjarjes A, e cila është numër më i vogël se 3. Atëherë ngjarja A përbëhet nga disqet me numra më të vegjël se 3, që janë 1-shi dhe 2-shi. Kështu që numri i elementëve të ngjarjes A është 2. Probabiliteti i ngjarjes A gjendet duke pestuar numri i elementëve të ngjarjes A me numrin e elementëve gjithsej, pra numrin e disqeve gjithsej. Pra numrin e disqeve që e kanë të shënuar lito numrin më të vogël se 3, që janë 2 disqe, do të pestojmë me numrin e disqeve gjithsej, që janë 2. Dhe du metat po të sleshtojnë normalisht një e qashtë. Sa është probabiliteti i ngjarjes B? Një shumë fish i treshi. Pra, sa është probabiliteti që kur unë fosë dorën në qantë, të nëzirë një numër shumë fish të treshi. Atere, në ngjarje B janë tërë shumë fishat e treshi. Shumë fishat e treshi, fillojnë nga vetë treshi. Tre një tre. Dë fish i treshi, gjashtë. Tre fish i treshi, në në tërë. 4 fishi i treshi, 12. 5 fishi i treshi, 15. Por ne disqe të këshim të shumëra dheri të këmëri 12. Shqo që këta 4 disqe janë të shumëra me një numër që është shumë fishi i treshi. Shqo që numër e elementve të ngjarjes B është 4. Shqo që probabiliteti i ngjarjes B dojë të parabartë me numër e elementve të ngjarjes B pestuar për numër e elementve gjithsej më në apsirës e rezultateve. Pra 4 të 12, një 3. Kërkesa C. Sa është probabiliteti që kur fusim dorën të zirin një numër 4? Kërkesa C. Atër ngjarja C përbëhet nga numrat 4-orë, që janë nga njëshe dhe rritë e këtë dhërit. Numrat 4-orë janë numrat që fitohen duke ngritu në 4-orë një numër tjetër. Përshë në këtë nga njëshe në 4-orë, fitohen njëshe. Dyshe është numër 4-orë, se kemi 12 numrat e parë natyrorë në përdisqe. Atër e marim dyshe. Dyshe është numër 4? Jo. Pse cili është numër i plot që këmë rinë 4 e dyshe? Ska. Treshe është numër 4? Treshe. Po kë numër naturor duhet nërem në 4 që të marim treshe? Ska. 4 është numër 4? Po. Po të nërem dyshe. Në 4 e 4. Atër e 4 është një numër 4. 5 është numër 4? Jo. Si 4 e cilit numër fitoj?